Ilonen. Synak stue, gzoinan anan. Oplas beje leđako. Brenic mate, berugo. Vjendećani je Mitrovica. Kača. Spektaklin ton dhe të juajen në Odeon. Mirëmbrëma na em.
Mi mbrama të gjithëve, mi mbrama Kosovë, mi mbrama shqiptar, ku do që të jeni, nga do që të jeni. Ja ku jemi bashkë, jemi këtu në spektaklin tuaj, këtu në sheshin e fjales e mire këngës së bukur, në radio televizionin 21. E, po bëhen 13 vjetë bashkë. Në këtë përvjetor të 5, 6, 7 marsit, e 7 e 8, sepse sërish vjen marsi, dhe gjithmonë marsi, sa ka qenë tragjik, ka qenë edhe madhështor për ne, sepse i kemi kurorzu fitore tona të mdhanë. Me gjithate, gjithmonë me 5, me 6, e me 7 mars, është epopeja e Adem Jasharit, epopeja e Jasharajve. Dhe s'ka se si, të mos të shënojmë një këngë të bukur si Fred Prizreni mori Shkodër, nga se kjo ishte dëshira e ti, dëshira e komandantit legendar, e të gjithë luftëtarëve të liris, betimi i tyre që të jemi bashkë, që nga Konispoli e derin Bajgor. Në këtë ditë të bukura, sigurisht të shojnë dhe festën e mësusit. Pesha e mësusit dhe pesha e qielit nuk mund të maten asnjëherë. Vërtet, urime. Andaj, urime pak me vones, po këtu e ka emisioni unë shkon pak me vones, po nuk ka vones kur urojmë për gjerat të mëdha. Urime ditën tënde, mësusi dashur. Mësusi im ishte baba im. Po, e kishim edhe 8 marsin, festën e nanës. Një diçka që as me këngë, as me gravura, as me histori, as me asgjë, vërtet peshën e nanës nuk e masim dot. As njëherë, nanë, ëmbër i shpejt jetë të një barë. E vetë është jetë a kur di që kam nanë, shdo qasë vështirë ndje prapë. Në brengë e hale ajo më ka qënë, reze që dritë është pëndanë. Njëna në vetëm, njëna në ka në botë, e mbëltin dhonë zëri saj. O birë fëmijës, ajo do t'i thotë, që e shëndriqon zemrë saj. Nënë, e mëri dashur për mua, me jeshtë rejtë të dua. Sa jetë të tërë, për të utur me lëvi. Nënë, e mëri dashur për mua, me jeshtë rejtë të dua. Sa jetë të tërë, për të utur me lëvi. Nënë, nënë, e mëri dashur për mua. Dashur për mua, më je e shtrejtë të dua. Sa jetë të tërë, për të utur melodi. E, nën, luar, urimet e të marsin. E ne ecim tutje me spektaklin tonë. Mirje, do të kemi shumë qka të bukur sonte, do të kemi debate, kënge, emra te për të veçantë, që na vinë nga segmentet e ndryshme të shoqërisë, që do na sjellin shumë gjëra të bukura, përvoja interesante, edhe do na sjellin sigurisht edhe gaz me humorin e tyre artistë tanë. Por, le të falenderojmë nga zemra ata që janë suportin i fuqishëm, me mbështetja ju në mirë, duke filluar nga sponsori në general, që po ndërton një qytet në qytet, afër qendrës, tamam qytet me vete, park rezidenc, realizuar nga Berisha Group, Prishtinë. Sigurisht që dhe kalendorojmë nga zemra të gjithë ata që kujdesen edhe për dukjen tonë, për pamjen tonë, për veshjen. Kush ka vesh kështu? Vetë. Veta? A mujte? Mujta. A me lukë të këpucë vëveshe kështu, apo? Qëra, ti po do në me kalzu që i kumë shtunja 10 kg. Unë s'po do në kalzu asë. Ti po ti më the, do me thonë, ma qitë pak si okula. Jo po, dhe ti si Big Brother. A, allegori, si Big Brother! Po fletë kështu, me klopa. Mirë. Do doja ta falenderoja Agonitën, Agonita Herë, që vjen nga Fush Kosova dhe që për kujdeset për pamjen tonë. Agonita Herë, Fush Kosova! E ne pahun dështu, eqin dhe këtë tukje me spektaklin tonë, eqin me humor, pasaj marketing dhe do të temi në shumisë matur të jetër dhe kanë.
Mirëmbrëma. Çyshje na e? A je mirë? Mirëmbrëma. Mike çyshje? A je mirë? Kush është smut? A ti? A kjo? Una. Unë e kështu e tirë për vetës. Kjo kjo e zhira ambulantë, Nina, unë e kishë si ambulantë. Ambulantë? Hajde, moj! Më ka dhe është drita e kuqëm që më pa, unë e të njëfë si kule, jo si ambulantë. Po, kjo e thirë kjo ambulantë, në thash, hajt ti që ashtu. Prit veç pak, veç më ka dhe zhaj drita e kuqëm dhe pa, hapë një rrugë. Po më vynë shumë, diçka se kom i kalzu, diçka se fërt jam nervës. Ha, nashta vjen që tash? Ja, që tash unë e pëthire. A që atë e manë telefonin e? Që të se s'kom gjepa, na im ku me shti. E paret? Po duhet që të paret kënej. E, mi. E po balans. Po pra, dy onë vjej. Pas i s'ko, hiq bile ma të ma. Po dhe. Po që mi? Amo. E hi. E, po ku je mëre? Unë e rëdha në dënë. Se po më vynë diqka fërt nervës, jëmë ti, kësi e këtu? Më shille se të hi jo, më shille. Hajde, hajde, gërës. Shille. Ku, ku. Qa, ku, pa po ke konë gasë, po ke konë përla. Shqe, na e ma i mirë, nikë, që shtë ka mëjtë tu, për deti. Për di, una. Unë të ordë gesh këtu? Po, ku kjo kjo. Vloj, kulja erdhë, flëp e lëp. Jo, që po shkej për këshyri qa konë, se ju e dini. Kule që shje? Jëmë tranu krejt. Ja, bese, se tranu, ja, bese. Jëmë tranu, hyrë. Jëmë po shumë nervës. Pse, be që aki? Me pjerin tem. Ha, hajti që koma për para matë si Alisa të jëmë në pjera. O, që shumë ka pëllaj mu nervës, zës, ja po më sihik. Ha. Vash, o ti njëri jem, që po mblim për të të mars? Po? Ta kur gjo. Pjew? Kur gjo? A një amë nëshë më më thonë, bilim që me bukër. Po? A ti që më tha? Qka? E kom lënë tha për një prill, tha me thonë. A një me se ka bo ajgore me kështë. Po qëra ajgore më je? Ja, po, po. Jo, hijgjëla s'ka bo ajgore, po nejse dhe s'ka faj. Pse? Se fërt pritoj me punu. Qyshtja? Une. Pse? Hic, ma do, në zot njerë njovi bëj punë të dhe ato me zërë. Ti? Une. Ish? Qashtë të mirë, para dite heqë, s'ma dënë shpirti, trak një punë me bo. E mas dite? Mas dite kom qef me shtreja me flejtë si zëj. Që për me lë gjumin. Po? Pasun e prom gjithë natën, flejtë s'kam. Bele janë njësa mi një delet. Një, delja dytë, e treta, e katërta. Kër më riva të delja e 40, ma bo një mirë më nxezë, hyrë. Qashtime, në qashtë ka gjithë, e do në qështë pak të rëvët. Po të si të shë jasdokin flenë. Hajë, se të kalëzëj masane i fëllë ku mete. Meta, para dë dite, për njëri jam, për më thatë. A din që para se më martu, më ki premtu, që ki me lo, ki me fshi, ki me kurus, ki me gatu. Unë e këshësha kështë sire, a dhërë, vishë e këshësha. Po? Ta shu buri jem. A halop ju beson fushotave elektorale. Po pro? Unë e qova buri ta me bli. Ta shkaj ta shko, ta shbli. Buke që si sana, a dhërë. Po? Kur po vjen, mas një 2-3 sahate me dur në gjipa. Ua buka, unë e tha nuk blej buk, tha unë jëmë burë. Asha burë, a të tha janë punë të grave, apo atë janë nisi, fak, deshna. Po përskesh më ju desha, që ashtu, ajtë dhe thashtë mas je burë, bën e punën e burit. Vojtë! Qa tha? A, du qa tha? Ku tha qa njeri e s'hajgare ta si kuptan? Sa buk tha mi marë se shkova? A, jemi, a di qa më tha një dit? Tha, Allah hile me dvet, ku ma ki lona atë librin, qysh me luni që njët? Po, si të jetohet një që njët thukët? Po, dhe nejse qash, me t'pone s'flas qashtu, dhe din qysh foli, one, tha shë kom kallë. E ki kallë? Po.
Libër ki kol. E kum kol, mori se... Mama i se gjuna. Po nona ti e kish marrë, le të zëjke ati. Kukur, le të zëjke ati. Me rrëmi që nga zët. E krejtë e hopti, pasha zëti. Ja e hopti heq. Ja, pse e hopti heq, jo bëllë e hopti. Ja, po, valoj, mire ki. One, one. Shkova më ngutë pak me burë të emër. Pa? Pa të nejmë, kur se ngutë si unë a i zdenë, se o qyqe. Pa, dhe, të harru krejtë. Ja, edhe, më si kësha ngutë, unë e kërë fëmijës kishën pasë. Ja. Shkova më ngutë pak me ta, edhe pra bëjë thash, zemër thash, cili pozicion të pëlqenë mas shumë. Pa? A i tha, i bëj, tha, tanë, ata, po mas shumë t'i tha, më pëlqenë qëndër mbrejtës. Pa? Ta shumë, ta shumë, po më nejnë shtratë, si më pëlqenë. A i dini që më tha? E, dhe? Po kush a i budol, tha, që i lunë futbol të shtratë? Po, dhe? Dere me mërë. Po, dhe ty, që kam ka thonë mu? Ty, ha, që ka t'ka thonë? I thash. Ha? Zemër. Lidhëm për krediti, edhe bënë qka dush me mu. Edhe? E murë kënopi në mlidhe. Edhe? Edhe shkoj në sobë me këqyrë në futbolin. Normal! O, zërët, ma e hëmë s'ka. Pse, ma e? A, ditë qka më tha mu burë jam. Tha, me të vetë i zemër di qka. Pa? Me bo, tha, unë e muqu, tha, e me dollë, tha, me ble këmpira, me bo dreken. Pa? Tha, shpo? Tha, pa hiri, tha, më urdzu në shkollë. Pa? Tha, dhe me vdik, qka bënd ti? Qaj, the? Tha, shkur gjo bre bëj makarona. Pa, që si dhua shtu? Ku? A, dhe i ke mungu, që që po të altërti. Ku, ku po e hëpti? Vetë janë isti i pare. Dhe, dhe, kejtë e hopti e mëri. Jo, e hopti heq, i hoptaj. Se? Di që më tha? Tha, s'ka ma mirë, tha, se me pas grun e trash. Pse? Tha, pse? Tha, kur të përlahë është me ta, ti hi nër krevet, tha, jo sënë të në zemë. E? Ti janë, a, di që më tha? Qka? Tha, i gru, a jëmë tha ma i pasun se ti? Po. Tha, shpo bre buri jam, tha, se ti punane me rrug. Po. Tha, jëmë a i meqëm se ti? Tha është po, bre, tha është se unë e vishë të djeqarën e kom kryu. Pa, qasht është, qasht është. Tha, e mu kapë mu rekshtu, a jo më një ma i furë se ti, o, po, bre, buri jam se ti e moshku dhe njëm femën. A, di që tha? Qka? E, qka ha momi tem, për tu të nga tha piti. Ah, ku kushtë të le krajnë që të, shkojnë a pina kafe, si që të në të lasheve, kësë që vjen vuni, bile një dërstejani. Cili? Vudja Lili. Vudja Lili. Po, thët të lashët janë të si letrat higienike. E merë një dvinë dhe jetë. Ha, në shumë.